Les oignons, je te sais. C'est 200, ça, comme on dit. 200, pas une fois 200. Ne bajram re? No, me vre si ka zeke boci, si ka pruni farvoki, tam na pi polonije. Uuu, aj qi ka hona soj polokës, hajte se kam shpin dy kat. Aj. Katin pon. Ka zeke fria shkollës, po thoi keti shpin. Ja, ja. Po valoj, tha ka. Ja, ma qfar, ka mërë. Ka mërë se per ma vetë kujna imi. Ja, ma bët i këshore, aj bol mirë po dukat. Që që ta është pa shkojna, që s'na vetë, shkojna e këthejëm, shkojna e këthejëm, që s'na vetë gjithë kujna imi që. Hajde po shkoj. Hajde. E lëve Xha Bajram. Jo, jo. E lëve Xha Bajram. Kujna e në betë jam jo. Unë i besirit. Qëqë, i besirit. Po E ti? Unë i kadris. O, gëzëvshë i betë jam, o gëzëvshë. Pas që kam e vi. Pas. E valoj po. Që përshkuj në apet, apet ka me në vetë. Qëre, në ka vetë, se s'na ka njëth me shku apet s'na vetë. Kush me s'na vetë? Hajde. Hajde. Në zgëzo, vetë dhe të qyshje, Bali Bajram. E lëvë, Bali Bajram. Jo, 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 Bedja. Qyshje, Gja Bajram. Valo, që në në Bedja një? Unë i beqirit. Qësh, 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 e beqirit, ja? Qësh. E ti kjetëri? Unë i kadrisë. Ku, ku, a i kadrisë ja? Po, valoj. E, valoj. Po, po. A pe? A vetë ja pe? Valoj, po. Që po të jom apet, apet po hëna vetë. Hajde. Hajde. E, lëmë, Gja Bajram. Ja, Bedja, ja. Ta bo më unë. Po, po, qështë, bo, Bedja. Mëjnë, mëjnë, a, mëjnë, Bedja. Valoj, ka dhala, ja, Gja Bajram. Po, ty, be. Nëm, nëm. I kunja kje, bre ti? I becirit. Qësh, qësh, qësh. Allah i dhe, a i becirit i ja. Po, valla. E, pash, ha, zotit. Mëte, mëte se kun po becirit. Ja, i s'farrem, s'fadel, valla. E, be ti, i kunja kje, be ti djohë. Ona, i kadris. Ku, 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 ku i kadris? E, valla, që qësh obra kadrija? A, nëm, nëm. E, valla, se kun po s'kadrin. Ka që mëte, kim po dërë vjetë. Ty, be. Ja, ti qësh jemi, Xhabara? Qaj ki pun? Paj pasha zotin, më thonë nëm, që të pëndal ka pak në park, më thonë drejten, paj pasha zotin, edhe kuha për jetë, shumë ka dal për jetë. Që menë me menë, djem, një asi kalendori, 3 vjetë për më bënë. Për një vjetë? Për të, qa më bënë. Ka e lohi, edhe ja pak, pak lesnija, edhe pak mësha i më bënë, diska sëmë fëtë mi fëtë. Sëtë në sabah, u qova, a i njipi vëgën, se në gjithë në jënë njipin tamë. Jo, vëllë, sa ka bo njipi? Pa djodit s'ka dik, e u habite i kamonja, një 2 euro që të i ku pos, te i këtë të nëzis, e ty lujt me të e i ka përbi. Ha? E u bona marak, u është ashtërin sa, shkuva të doktori se dhash, ma s'pegjon djoli në i zen. Po jo, bre, mish, mos ki gole këta politikon pëhon milionat e s'pizon kur gje, po ta gjon një për ty me dy. Sa, sa po thu dy e? Dy e, dy. Gara, qëre që më tam, që janë falsë nuk e pranën as organizmi i qëtë, të në lëmë shpërmasi qëtë. Ja, ja, më që bo mara. Allahi, po po se ndonë falsë dy e, bre. Si bojnë kur gje. Pasha zoti, kë gje marak, u patavonës. Ja, ja. Dikys. Më shliru të pasha zotit. Po, po. Ja, me kanë konë nërgjënallu, konë rëzikë se jekë, se falsë nuk i bojnë kërgjë që ja prana në organizmë. Aj fa doktori, më tha tensioni, tha diqka, për të qka tha të pushtë, për pjetë. Se edhe ti u kontrolove? Po, që shë, po, edhe diqka pej ishtë, më tha, dilë tha hecë, shumë tha hecë. Po, dite, djemë, ty, të. Jo, jo, dilë hecë, mas mirë. A, kene ju në farë? Qysh mja bo, bedjev në ashtar? Për më shliru. Ati me të shliru trupi, duhet me jesti mas pofti nja 30 km në ditje. Po, po. 30, po, po. Po, po.
30. S-o pibină de mă 30 km se... Poi... Ai doctor îmi tale mai imunitetit ca roz. Cush? Mai imunitetat. Mai imunitet. Imunitet. S-o i bine ato e diem? 30 km i bine, ta min na miz. Sa këtu e në pëduji? Ku? Jo be ku shka njerim pëdjeva diem, baj një javë më shku atje më hirë. Jo bre s'ba një javë. Ashtë edhe një metod tjetër. Ajde ti gjojt, ti... Po, për më shliru. Po, a ki plokën gjollë? Po i pasha zotin, po edhe guri është ploka. A, po ti kalaj e paske? Po. E me plakën, dhëm, luje ne... Me parti shah, që te me plakën edhe shlirohë, hërsh? Shah? Po. Pa i pasha zotin, jobe që kua pëdjeva, jobe ma mirë ma qëtë më hisë për pëdjev. Hajde djemë se i kane. Pa si ka rëshitë. Pa loj, po.